Po, fatmirësia është që nuk, nuk ke konflikti gjatë, ndoshta 20-30 sekunda ka, ka zgjatë, tendenca ka qenë edhe që është po sa ma shumë një shpangë, është mirë në kësi raste gjithë gazetarët të shmangën, sepse kur nuk e din personi që të sëllëmën që gjendje mentale ka, a është me ndë diagnoz, apo a, kush është, në këto raste të eskivu dhuna është gjithë dhe ma e mirë, dhe pastaj reagojnë institucionet e sigurisë i policia e këto, Kosova vendi vogël, gjinden dhe duhet të përfundohet me legjë. Mendoj që shdosër në që bëhet këto, sistemi drejtësi se ka një tendenë që të shti njësë të pajtohën, apo si të themi të agjenë mesin e drejtësis me distyre, gjithë që këthe, në këthe në logikën e e kanunit dhe odave që nuk ka nevoj. A se ka provuar diko shtë të bëjnë për... një të tijo? Po, kanë familjarët e ti, kanë uh, tentuar të kontaktojnë që të pi një kafe, dhe që të ti, të të takohon për të nësin tensionet apo kështu. Unë ju kam thënë që s'kam nevoj të takohemi, vazhdojmë me procedura ligjore dhe presim që drejtësia të jepë uh, dënimin e merituar. Unë isha duke dojnë nga banka Raiffeisen, ku kisha shkuar për një pages, prej aty një person mu afrua, nuk e kisha parkur, më tha, a jeti valoni, i thash, jo, tentova me dal, dhe të thot, me ka përsy rrugën, me shku në punë mija, mu afrua dhe në tha, ti e valoni, du, duat të them diqka, shumë shpesh, shumë her njërës të diasporës, dhe njërës në rrugë, njërës që dalin e për debatë të televizije, kanë dëshirë të flasin, dhe u dalë atë e këshyri se qëfar dënë, më ka goditur për herën e parë, i thash miru kryu me kaqë, të ndoha më largu, më ka ka për dore, më ka goditë dhe dy herë, pas taj me që duke dashur ti para se ti përvidhëm, ka goditë edhe një herë, pra me që totalisht kanë qenë katër goditje, dhe kështu ka ndoj në anën tjetër trukës e kom kontaktu policinë me nëherë. Ata kanë qenë dykun dy persona jo aktiv, trapa ti një aktiv që ka qenë agresiv, dhe dy kush me gjos pas taj, kështë edhe gjiruar me telefon, si duket kanë dashur të bëj një show, të kyqë në këtë debatën e malë të diasporës, për të marë po e në se ne të fortit të diasporës e zënëm gazetarin që për nashonë, dhe të godisin që të marrë renovacione, përgzime e tjera nga diaspora, por fatë këtësisht ata kam përfunduar në Borg, me atë sa di gjykata ka vendosër e ti para për disa dhe dheri në vendimin përfundimtar dhe ftofën në Borg, e presin viterin e ri në Borg, reflektojnë edhe ata dhe kuptojnë që show, në rahin e gazetarëve apo pjesë marja me dhunë në një debat, i cili ka qeni hopër, është i denushëm dhe të që në bërgë. Ajo që ka më pengon është se ne nuk kemi dhëgjuar kur që persona që jetojnë në Evropë e goditin një gazetarë të huaj, apo kanë godzim të rokën me ndonjë një media atje, atje rrinë ga ditë, ndërsa këto e ndinë një ndjenë të superioritetit që sulmojnë e godisin e kështu më radhë që ka të zanë paka shumë edhe mentalitet. Gjaktësin, në ato momente, ke adrenalinë, dhe të thotë të të me godit, të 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 me, si të themi, me, me rezistu, por në këso raste, kur je vetë, kur ka njerë që nuk e ditë sa mund t'jin rrëth e rrëth, dhe atere e para gjithë që t'bjen mendës që të, të largosh dhe të, të, të analizoj situatës që ka ndodhe, sepse unë isha vetë nuk pritë shëndë të një sëllë, ku dole në anën tjetë të rrugës, atëherë pak a shumë mujta me pas po situatët ma mirë, sepse ishë mirë nga, nga shpina, si të